Edi Rama i ka kthyer përgjigjen akuzave të LSI-s për dështimin në maturë shtetërore. Të shtunën Monika Kryemadhi u ankua se kishte gabuar, që kishte dhënë votën pro kësaj reforme për hatër të koalicionit. Por teksa bisedonte me familjarët e ish-kryegjyshit botror Reshat Bardhi, Rama e quajti maturën shtetërore një sukses, ndryshe nga alati LSI. Fakt procesi ishte i vështirë, sepse ishte i hera e parë. Edhe sidomos këta më të mirë u shqetësuan. Po ishte në radhë parë për këta. Edhe po të shikosh tani rezultatin, rezultati është i qartë fare. Nuk gjen në klasën e borës dikë që ti ketë zënë vendin dikujt që syri do të ketë. Pra të gjithë ata që janë në vitin e parë në borën, janë në vendin që kanë merituar. Shefi i qeverisë zgjodhi të urojë Sultan Novruzin në familjen e ish-kryegjyshit botror Bektashi, Reshat Bardhi, i cili nuk jeton më. Ai shoqërohej nga Sajmir Tahiri, kryetari i PS-s së Tiranës, që nuk i rezistoi dot tundimit për të dhënë porositë fundit si ministri i brendshëm. Po e babi do rrypin ose ka? Një orë vetë, edhe nëse babi se vë, thuaj babi të bagë. Mirë, do më mirë se babi. Në një atmosferë familjare, nuk mund të mungonin edhe batutat familjare. Flok për ja pazili. Gjithë të flok. Zaun e kemi qeros. Ja nuk ka gjë. E qemi për një kosë kështu si ku qemi mure. Në të me, pa. Se kemi dhe kështu zaun, e kemi katunar, e kemi në suresh. Na e rrë pastor. Rri me pullat e me lopës e me... Shumë një qemi. Qemi në tje.